kë emision mbështetet nga Një atmosferë tillë pritet gjatë ditës së nesërme në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Motorist nga vende të ndryshme do të durojnë show për publikun nga Kosova. Me 26 shashor, në sheshin Zahir Pajaziti, pra në Prishtinë, promohet Red Bull FMX Jam, ku ka më kohë një super performance me full adrenalin prej performuzve me motocross. Performuzt kam e kohën prej Belgjikës, prej Qekis, ku janë Jimmy Verbo, ku është edhe Gilles De Young, është Radek Bilek, edhe është Mike Bandik. Për të gjithë ata që pëlqejnë motorët, gorat, motocross e në përgjithsi sportet ekstreme, kjo është vetëm një pjesë asaj që do të mund të shihni në këtë organizim. Në sheshin Zahir Pajaziti, kam pas kërcime aerobatike prej performuzve me motocrossa, ku kam më koni super performance, kam më koni super adrenalin, diçka e tillë nuk është majtë kërë ma përpara në Kosovë, është për herë të parë, edhe përveç se është një super show që kanë mu arktu qytetarët e Prishtinës, apo krejtë Kosovës, kam më koni edhe një promovim shumë i mirë për venit tonë, me ju tregu krej shteteve që dhe Kosova dhe me bo evente të tila. Red Bull Kosova, si vjetë është fokusu me pru botën ekstreme të Red Bullit edhe në Kosovë, i ftoj krejt qytetarët e Kosovës mes me hukë këtë ras, me këtë super adrenalinë në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë, se ka më kohë një super performancë. Mos harroni nesër në orën 12 në sheshin e qytetit të Prishtinës.